Në përpara drejtësisë, jo, është detyraja e institucioneve të hetojnë cilin do që... Ju keni fakte dhe prova. Jo, jo, unë kam fakte dhe prova se kush bën biznes me Edi Ramën, kush ka pasurit të kësaj natyre me cilin mund t'i shantazhoj Edi Rama, kush ka përfituar hece me firmë të ministrave të Edi Ramës, e kështu me radhë. Këto fakte tregojnë se kush është i shitur, kush është i bler dhe kush është i shantazhushëm nga Edi Rama. Nëse kolegët kanë për në një nga këto 22 apo 23 që nuk mendojnë që Sali Berisha është e ardhmja e Partisë Demokratike, dvi atje dhe hajtë të diskutojmë. Nuk kemi pse etiketojmë cilindoj që mendon ndryshe si i shitur dhe si i bler. Se kush është i shitur dhe i bler, hajde ulemi dhe diskutojmë dhe demokratët ta shohin me sy se kush është i shitur, kush është i bler. Kush rrin me Olsi Ramën nga mëngjesi deri në darkë? Kush? Kush rrin? Po pra, kush rrin me Olsi Ramën nga mëngjesi deri në darkë? Dhe kush nuk rrin? Jo, nuk janë ajër këto. Unë nuk them, besoj, ju e dini që unë nuk kam bërë kur asnjë akuzë cilën nuk e kam provuar. Ajo që unë po them është që ky është një diskutim që do duhet, nëse do duhet bëhet, të bëhet në institucionet e Partisë Demokratike. Jo t'japim show dhe shfaqe me etiketimet cili do që mendon ndryshe. Duan ta bëjnë, le të vinë aty dhe unë jam i gatshëm. Ti u provoj ju dhe opinioni publik. Deri tani ju hidhni Erashkun, po nuk pranoni dy luftimin. Po hidhim tani un kam bër një gjë publike. Tani ju jeni media, çojni një kamerë atje dhe pyesni banorët e fshatit kush banon.